Qeveria shqiptare ka vënë në dispozicion të kompanisë së shpërndarjes së energjisë elektrike 200 milion euro për të siguruar importin e energjisë në muajt e ardhshëm, por ekspertët theksojnë se kjo vlerë është egzageruar, pasi nevojat e vendit për import energjie janë më të vogla. Është një farkuptimi ndoshta edhe çike të kaluar dhe egzageruar, duke parë ritmet mesatare të importeve të Shqipërisë, pra do thoja që 100 milion euro për këtë vit dhe 100 milion për vitin e ardhshëm më duket jashtëzakonisht shumë në raport me portofolin që ka dhe që menaxhon aktualisht korporata. Dhe së dyti, unë mendoj që presioni më i madh duhet të jetë mbi menaxhimin, rritjen e profesionalizmit të menaxhimit, minimizimin e humbjeve. Kriu i qeverisë theksoi se nuk do të ketë shtrëngtim të energjisë për familje dhe bizneset e vogla, por ekspertët sqarojnë se qeveria synon ndryshim të tarifave për biznesin e madh. Ky fakt pritet të detyrojë bizneset e mëdha e të mesme që të dalin në treg të liberalizuar për të siguruar energjinë elektrike. Dhe në rastin konkret bizneset e mesme dhe bizneset e mëdha do të jenë ata që do të paguajnë një faturë më të lartë. Sidoqoftë, unë do të thoja që operatorët e mëdhej të energjisë, normalisht konsumatorët e mëdhej gjithmonë të energjisë, pra ku flasim për bizneset e mëdha, në një treg liberalizuar nuk janë detyruar që detyrimisht të bëjnë furnizimin nga tregu i brendshëm. Normalisht operatorët e mëdhej kanë të drejtë, pra që në një treg liberalizuar të blejnë në drejt për drejt bëjnë furnizimin nga tregjet ndërkombëtare. Kështu nga kjo pikë pamje, për këtë lloj operatorësh të mëdhej të fuqishëm, do thoja që ata janë paksa më dorçlirët në raport me gjetjen e furnizuesit për energji elektrike. Një zgjidhje për të plotësuar nevojat e vendit me energji sipas ekspertëve është shtimi i burimeve të energjisë në vend. Dhe nga ana tjetër të garantojnë edhe furnizimin e pandërprerë të konsumatorëve. Sfidat në rastin ton janë afatgjata përsëri që kanë të bëjnë me gjenerimin e burimeve të reja. Fatkeqësisht në Shqipëri gjatë do të thoja gati 7-8 viteve tonë nuk kemi asnjë burim të re hidrik që është vënë në funksionim. Ka patur disa projekte të reja, të promovuara që kanë bënë me energjinë diellore apo eolike, por që në fakt asnjë lopat nuk është hedhur akoma në terren. Kriza energjetike po ndjehet tashmë në shumë vende të botës, kjo për faktin se synohet që të kalohet në prodhimin e energjisë të pastër.